Ko, se mana i të lutem, më shpjego pak mënyrën se si, qëfar është ghost fillimisht, për të lënë më njanë skajtë se që nuk përdoret më, qëfar është ghost? Tani edhe Ghost nuk përdoret më. Okej. Ideja është e tillë, Ghost është thjesht një aplikacion i inkriptuar, sikurse ishte edhe SkyECC-ja dhe EncroChat-i. Ghost më shumë ngjan me EncroChat-in se SkyECC-n. Nëse SkyECC-ja ishte një aplikacion i cili mund të instalohej dhe në telefona normal, pra mund të instalohej, dhe në momentin që SkyECC-ja ishte një kompani publike, ishte një kompani e cila abonimin mund ta blie dhe në momentin që doli për sekretet tregtare, doli për sekretet ekonomike dhe pjesëtar të këtij aplikacioni ishin dhe persona të jo do mos do duhet të ishin të lidhur me krimin, kurse për sa i përket Ghost funksionon si pak a shumë EncroChat-i. Pra nëse ju doni të blini një abonim Ghost, nuk është diçka që mund ta mirnit online, në përgjithësi funksiononte me rrjete shpërndarje në shtete të ndryshme, ku ju paraqiteshit, bëni pagesën, pagesa kushtonte pajisja plus aplikacioni sa pra subscription kushtonte diku tek 2500-2600 dollar australian për 6 muaj. Dhe mënyra se si ishte siguria, një ishte pjesa e inkriptimit, pra që ato siguronin që kishte inkriptim në nivel ushtarak, pra që dikriptimi i këtyre komunikimeve do ishte deri diku shumë i vështirë ose edhe i pamundur. Gjithashtu kishte një mbrojtje me një kod në momentin që pajisja juaj mund të konfiskohej me vendosjen e kodit, ju mund të zeroni çdo informacion në këtë pajisje. Gjithashtu kishte edhe një opsion tjetër që nëse ju humbisnit ose organet e lizbatuese kishin konfiskuar këtë pajisje, mund të bëni fshirjen e çdo komunikimi në këtë pajisje remotely, pra A në distancë. rikthehen? Materialet e fshira nuk besoj se mund të rikthehen, vetëm në rast se është dekriptuar totalisht dhe mënyra e komunikimit, që besoj që kjo ka ndodhur, por në çfarë se si Më fal, funksionon në Besmir, PC, si bëhet përgjimi i një aplikacioni ose platformës Ghost? Pra, atëherë si janë para ndaluar 51 persona, si ja ka dalë Europoli që të sigurohet se ka fakte konkrete biseda? Nuk e di si mund të bëhet në përgjimi. përgjithësi, siç deklarohet dhe nga Europoli, por edhe nga institucione të tjera, kemi të bëjmë me thyrje, pra me hakerim të sistemit. Okay. Forcat lizbatuese kanë hakeruar sistemin dhe janë vendosur në sistem. Momentin që hakeroni sistemin dhe ju keni kodin e dikriptimit, pra në momentin që dërgohet një mesazh, ai mesazhi në rrjet ose në paketat e komunikimit është i paleximshëm, por ju nëse merrni kodin e dikriptimit, pra hakeroni kodin e dikriptimit, të gjitha këto biseda bëhen të leximshme. Dhe gjatë kohës nuk është hakeruar para një jave Ghosti. Ghosti është mund të jetë hakeruar ndoshta edhe para një viti dhe për një vit të tërë forcat lizbatuese kanë kapur trafikun, kanë marrë këtë trafik, kanë dekriptuar trafikun dhe kanë studiuar trafikun. Nuk është se u sot u hakerua dhe nesër do nisin arrestimet. Janë studiuar, sepse, si që tha që... Pra, është një hetim i hollësishëm që ka zgjatur, nuk është se u kap sot dhe u tjetër, ndaluan nesër, e kuptoj. Kemi të bëjmë me platforma që janë totalisht anonime. Pra, ju keni një kod aty, nuk kemi emër, nuk keni mbiemër, nuk keni numër telefoni, duke qenë se është një blehet bashkë me pajisjen. Pajisja nuk mund të gjurmohet lokacioni. Pra, duhet të bëhet kryqëzimi të gjitha këtyre bisedave për të arritur në emra konkret personash. Tani ndjes, Besmir, të bëj një pyetje. Rëndom dëgjoheshin emra të tipit Telegram, Signal, këto janë më të avancuara, pra janë të një niveli jo, komplet tjetër. Nuk është se janë më të avancuara. Telegrami mund të them që është në të njëjtin nivel me pjesën e EncroChat-it ose SkyECC-s. Çështja është që këto platforma përdoreshin në 99% ose 90% të rasteve nga krimi. Kurse për sa i përket Telegramit, mund të jetë 2-3% i përdorur nga krimi dhe 98% i përdorur nga qytetarët. Dhe duke qenë se kemi, sepse pyetja në ngrihet, pse FBI, CIA, Europoli nuk mbyll Instagramin? Pse nuk mbyll? Sepse edhe Instagrami mund përdoret, i inkriptuar është. Pse nuk mbyll Twitterin? Pse nuk mbyll? Sepse sasia e përdoruesve të ligjshëm është jashtëzakonisht shumë herë më e madhe se sa sasia Ah, okay. Pra, ata që përdorin konkret po themi deri diku e para SkyECC-n, Ghost e të tjerë janë bandat kriminale dhe është më e lehtë për ta mbyllur si platformë. Është e para, e dyta.
me një pjesë të madhe këtyre kompanive, organet ligjëzbatuese kanë marrëveshje. Pra, nëse kapet një trafik në Instagram, në WhatsApp, në Twitter, mund t'i dërgohet kompanisë dhe kompania dëshifron lokacionin, dëshifron shumë të dhëna, dëshifron dhe kodin. Dhe po të merremi me lajmet e fundit, u arrestua në Francë pronari i Telegramit. Pse u arrestua pronari i Telegramit? Sepse organet ligjëzbatuese nuk ishin në gjendje të dekriptonin komunikimet kriminale, të dekriptonin shitblerjet kriminale në këtë rrjet, dhe për këtë arsye, duke qenë se ky person nuk bashkëpunonte për t'i dhënë dhënat në bazuar në mbrojtjen e privacy-së këtyre organeve, u kryet arrestimi i tij. Nga ana tjetër, institucionet ligjëzbatuese nuk mund të hakerojnë një platformë si Telegrami, sepse do nxiste një reagim publik, sepse bashkë me komunikimet kriminale do ishin dhe komunikimet e qytetarëve, komunikimet e politikanëve, komunikimet e gazetarëve, dhe do shkaktonte trazira. Dhe kjo është arsyeja pse institucionet ligjëzbatuese gjuajnë thjesht platformat e vogla, sepse 2.000, 3.000, 10.000, 50.000 përdorues është platformë shumë e vogël, ku kontingjenti kryesor është kontingjent kriminal, dhe hakerojnë këto platforme. Ne kemi edhe raste të tjera, për shembull kishim një aplikacion sikur SkyCC-ja, Anom, ka pas disa mira përdorues, i cili është përdorur për akte kriminale, dhe pasi u deshifrua dhe u kryen arrestime, doli që ky Anomi si aplikacion ishte krijuar dhe themeluar nga FBI. Dhe FBI, duke përdorur një honeypot, pra një çip mjalte për të thithur, për të mbledhur bletët e krimit, kishte krijuar një aplikacion, e kishte nxjerrur në treg me një çmim goxha të lartë, duke dhënë garanci të larta, dhe krimi i organizuar përdorte Anomin deri në momentin që FBI vendosi që informacioni i mbledhur është më së mjaftueshëm për të kryer një aksion.